که دام پلادت می بر پلاد ما مرزی دور از مر دور اتیم نگیر بس کلیم دوری اونی میری توی کار رکته هوی ایلای ملا Veci her në vendin ti mund të jam Mërgim, mërgim Ti që do gje shpirtin ti Dhe në vdekësha, dhe në vdekësha Der të kam Veci her në vendin ti mund të jam Mërgim, mërgim Ti që do gje shpirtin ti Plot vetmi Për plot ma dhe mërzi Oh, duro zemër, duro ti Në gyrbet s'ka lumë të ri Unë i mjeri e taj kohë Ruk të huja i laj me lo Pa njoft kënd, pa dit njeri Më shkoj rinia në vetëmi dhe në vdekësha dherë të kam Vec që herë në vendin tim Unë të jam mërgim, mërgim Ti që do gje shpirtin tim dhe në vdekësha dherë të kam Vec që herë në vendin tim Unë të jam mërgim, mërgim Ti që do gje shpirtin ti Zemra ime me ti e shkre Nuk të pashë sa dhe sa vjen Si një hije i ke utrete Ah ta dia ku më mbete Si një hije i ke utrete Ah ta dia ku më mbete Këte ku shpirton nga larkësia Dhe mi pra pëndrat e mija Pa tiret më pike tjeta Vetëm ti e vërteta Dhe ku shpirton nga larkësia Dhe mi pra pëndrat e mija Pa tiret më pike tjeta Vetëm ti e vërteta
zemra ime sa te duam, ku janë tash gërshetat e tuam, e harove këtë fole, ti që në mua bëje be, e harove këtë fole, ti që në mua bëje be. Vetëm ti e vërteta. Falënderit. Dhe përshëndetje e përsëvini përsëri në Basel pas kësaj pikët e dytë muzikore. Okej, okay, është Liridon Ismaili me ne në studio? Po, mirë se erdha. Në Pastel? Dhe fillimisht Urime Bajrame. Po ashtu juve dhe shikuesve. Faleminderit. Gjendit të lënë në shoqërimin e Liridonit, në ndërkohë që unë Kostis si e vetmja thema që duhet t'i bëj. E zëja shpis, më thotë Gjendit mirë, po kam përshtypjen që vetëm për t'ju i ka obligimeve, nëse s'ka lidhje. Gjithsesi. Liridon, fillimisht më thuaj si bën dia sot. Dhe faleminderit, fillimisht që pranove ftesën pasi që e dimi që është festë sot. Faleminderit për juve që na bë ftesën dhe na mundsua që edhe ne të kemi pak qasje në media dhe ta promovojmë atë cilën e kemi vepruar gjatë tërë muajit të Ramazanit. Ju faleminderoj për ftesën, për zemërsisht. FRI gëzoi familjet me sportën e Ramazanit. Po, tash 9 vite rrallazi në qytetin e Kumanovës, gjithsesi në Degën e Forumit Rinor Islam, pra Dega në Kumanov. Faleminderit. Sporta e Ramazanit mbahet 9 vite rrallazi dhe kjo ka për qëllim që ne sado pak të solidarizohemi me familjet e skamnorëve, me familjet e që janë jetime, bonjakët dhe ata të cilët, domethënë, ne kanë gjendjen të rënë materiale. Kështu që ne sado pak mundohemi që t'i ofrojmë një syfir ose një iftar, të paktën që gjatë muajit të Ramazanit të mos ndjehen të anashkaluar edhe kjo shtresë dhe ta kenë pak më të lehtë, kisha më thonë kështu, agjerimin, atë kuptimin që i ofrohet diçka për të shtruar në sofrat e tyre. Definitivisht. Si vjet, do më thonë, janë grumbulluar në Kumanov, për shkak se mbahet, shporta mbahet edhe në Degën e Tetovës, edhe në Kumanov. Në Kumanov janë grumbulluar afer 2200 shporta dhe janë shpërndar ato. Janë shpërndar në komunën e Kumanovës dhe komunën e Likovës, në përfshatrat e komunës e Likovës. Po ashtu edhe në Tetov janë grumbullu dikun rreth 2500 shporta dhe ato janë shpërndar në komunën e Tetovës. Dhe disa shporta edhe prej Kumanove edhe prej Tetove i kena dërgu edhe në Shkup dhe disa vende të tjera ku kemi parë të arsyeshme dhe ku kemi parë që ka nevoj dedikohen në të gjithse, shporta. Gjithsej, prafërsisht taktikisht, deri në sa ka arritur numri i familjeve të cilët keni ndihmuar? Si vjetë, çdo vit do më thonë varion, numri nuk është konstant, për shkak se ka familje të cilët si vjet mund të kenë gjendje në rënd materiale mirë, po pas disa viteve kanë kalu në gjendje më të mirë, ose ju janë, nëse bëhet fjalë për jetima, janë rritë ato, të janë shkullu dhe janë punësu dhe tashmë nuk kanë nevoj për një gjëtë tilë. Nuk e di parafërsisht, po ndoshta shkojnë numrit deri në 800 familje, ndoshta 1000, edhe më tepër ndoshta. Nëse flas vetëm për Kumanov, nëse e përfshijmë edhe në Tetovën, atëherë sigurisht se ky numër arrin ndoshta 2000 edhe më shumë. Aktivitetet e juaja kanë filluar që nga fillimi i Ramazanit. Po. Për të thënë të drejtën, një muaj nuk është shumë, mirë po nuk është pak edhe nga ana tjetër kur është fjala që duhet të furnizosh shumë familje. Disa antarëshe, sa ndektej, me degat të ndryshme, në përqytetet të ndryshme të Maqedonisë. Si ka qenë, sa ka qenë e vështirë gjithsi shpunizimi i gjithave familjeve me ato nevojat të pak të nkryesore? Është një punë lodhëse, me të vërtet, për shkak se edhe Ramazani vetë muaj agjerimi vetë ka atë lodhësinë cilën e mbartë në vete. Mirë po ne kemi morë këtë amanet dhe
kemi munduar që ta qojmë deri në fund këtë amanet. Edhe për skaj kohës edhe motit të cilët është dimnë, tash është vera, ka rastis që Ramazanit jetë në muajnë e verës dhe është edhe nxehtja e bën edhe më të vështirë. Megjithatë ne ja dalim disi për shkak se tashmë kemi një përvojë. I kemi edhe listët edhe i kemi edhe familjet në të cilët ne i dedikojmë ato shporta dhe kjo na lehtëson, pastaj edhe na ndihmojnë shumë për shkak se ne jo në çdo shtëpi jo vetëm ne si anëtar ose si forum i dërgojmë, kemi edhe bashkëpunëtorë të cilët na ndihmojnë, si për shembull në përkatune të ndryshme kemi bashkëpunëtorë ose të jashtëm të cilët ne vetëm i dërgojmë deri te vendi, deri te fshati ose lokali apo kudo qoftë dhe pastaj ata i morin dhe i shpendojnë dhe kjo pak na ndihmon dhe na lehtëson neve punën, por shkak se më të vërtetë është një punë e vështirë, kisha më thonë. Por shkak se edhe ata gjerimi thashë ka atë lodhësinë edhe atë dhe ne me gjitha të ja kemi dalë. Gjithashtu keni pasur edhe aktivitetet të ndryshme, po, gjithë muaj që Ramazan. Në fokus nuk kemi organizatë humanitare, më të e premi organizatë e cila mundohet që t'i ngritë të rinjë, të kapacitetet e të rinjëve t'i forcojnë në vendin tonë, duke u bazu normal në regullat fetare islame. Si kaluaj Ramazan për ju? Ramazan për mu personalisht ka kalu shumë mirë, po mendoj se edhe për forumin në përgjithësi me aktivitete, kemi pas aktivitete, ka qenë pak e dendur, për shkak se ndoshta ka pas edhe përplasje, nëse mujë me thonë, dy tre aktivitete janë zhvilluar në qytetet të ndryshme në Degë, ku i posedon forumi i Rinor Islam. Dhe ka qenë një angazhim ekstra, për shkak se ka po ta fatin dhe përgjegjësinë njëkohësisht që t'jem edhe përgjegjës ose koordinator i aktiviteteve të si vjetme të Ramazanit në nivel republikan të forumit të Rinor Islam. Dhe për mu personalisht ka qenë pak më shumë lodhëse se sa viteve të kaluara, ku ju kam dedikuar vetëm Degës, tash është dashur që ti menaxhoj të gjitha Degët, kurse forumi Rinor Islam shtrihen të pothuajse në të gjithë territorin e Maqedonisë ku ka banor shqiptar. Sa janë human njerëzit ta? Mendoj që duke pas parasysh edhe gjendjen e vështirë e cila ka kapluar Maqedoninë këto vitet e fundit, dhe dim se gjendja ekonomike nuk është as pak stabile dhe nuk është as pak e mirë tek ne, mendoj se janë nuk kisha me thonë human, po nëse në lejohet të quaj kështu super human, për shkak se një kumanov ku e dim që gjatë një periudhe një vjeçare ne kemi dhënë, kemi dhuru dhe kemi dënu për migrantët të cilët kanë kalu, e dim edhe ne në kufirin e Tabanoc aty, dhe thonë e kemi tërgua atë shpirtin solidar, kemi tërgua atë shpirtin human në si shqiptar, dhe tash edhe në prak të Ramazanit të arrish, kumanova dhe likova i kanë digun 40-50 mijë banor shqiptar dhe të arrish të bësh 2200 shporta duke pas parasysh se ato edhe i dediko një numri caktum të familjeve, një numër të atil, mendoj që ne kemi të regu, jo vetëm në këtë rast, po dhe shumë raste tjera, kemi të regu vetën se me të vërtet kemi popull human dhe popull solidar dhe kemi një shpirt bardhësi dhe mundohemi që të ndihmojmë të gjithë atyre të cilët kanë nevoj, pavarësysh çfarë nevoja kanë ata. Unë duha në pyqe të bëjmë Ileta, mirë po jashtë forumit Rinor Islam. Thjesht, kur ti ndikmash tjetër kujt, kur të bëjmë një familje të lumtur, qëfar satisfakcioni është e për të personalisht? Personalisht, jove do të kisha thonë që është një gëzim të jeti madhë. Mendoj se gjithë se cilin ndoshta ka përjetu në një formë ose në një formë tjetër, pavarësisht se qëfar detyre ushtronë ose qëfar profesioni ushtronë dhe qëfar veprimtaria i bënë. Po flasë personalisht, unë do shtë të ndihem shumë më i lumtur kur i ndihmoj dikuj, satisfakcioni ose ajo knatësia shpirtërore është shumë më e madhe kur ti i ndihmon dikuj, se sa ai të cilit ti ndihmon. Do shtë ai gëzohet për shkak se furnizohet me një ushqim, mirë po ti do shtë ai kia gëzimin e dy fysh që ja ke mundësu dikujnë që ai të gëzohet. Në më thonë, ajo knatësia shpirtërore e jotja është shumë më e madhe kur dikujna ja rikthen trishtimin në buzëqeshje. Dhe pak fjallë që shna me thonë. Definitivisht, pika e pare lumëturisë është tjetën kërta bësh të qeshë. Kërta bësh të lumëtur, andaj edhe, na kemi edhe... është edhe një prej qëllimeve kryesore, jo vetëm Ramazan, mirë po në përgjithësi në Islam. Na kemi edhe, pejgamberi selam, Muhamedi selam na ka porosit për mes, që nuk është musliman ai cili flen me barku në unë, kurse këmshiu i ti nuk ka qëfar të shtroj për drejk, dark ose iftar në rastin e Ramazanit. Çka pas Ramazanit, aktivitetet humanitare?
Pas Ramazonit me aktivitete humanitare ne realisht stopojmë pak, për shkak se ju thash nuk është qëllimi i forumit të rinor islam aktivitetet humanitare. Mirë po mendojmë që pas Ramazonit fillojmë me aktivitetet edukative dhe aktivitetet kështu përgjithshme kulturore dhe artistike. Tash momentalisht ende s'kemi mbajtë ndonjë mbledhje, për shkak se mbledhjet të kryesisë i caktojmë se planet afat shkurtë ose afat gjatë, se çfarë do të realizojmë gjatë. Okay. Ndërkohë që Zubejden nuk e kemi në studio, për shkak që pamundësie që të jetë sot këtu, për shkak se sot edhe është fest, ajo kërkoi tepër. Unë këtu tash në baklavën dhe ajo në shtëpi ka punën e vet për të bërë, kam përshtypjen. Po sigurisht ajo. Okej, okay. Do ta provosh lirë? Jo, do ta provoj me shumë kënaqësi. Ose je ngopur dhe ke ngrënë. Jo, realisht tregoj nuk me baklavë sot nuk jam takuar. Mirë, para të shpresojmë mos i të keqë, ama ngjen ti shifë reagimin. E shishme. Okay. Vërtet shumë e shishme. Unë përvetës dyshejte në aftë cikin e jetë. Ose kam bërë unë, oke. Kur të mësoj, unë të bëj baklavan, jam bërë propi. Unë po që njerë për njerë jo. Okay. Qëfar do shtoni për fund përsa i përket përmbyllje se këti aktiviteti dhe këti muaj me sukses nga Forumi Rinor Islam? Unë ndoshta do t'i kisha cejtë vetëm shkurtimisht nëse lejohet se qëfar kemi realizu gjatë këti Ramazanit të si vjetën. Forumi Rinor Islam, si që cejka, dhe me vonë shtrijet në disa vende, Kumanov, Shkupjo, Shtjendra, Tetov, Gostivar, Kërqov dhe Prilep, dhe në të gjitha këto dhe kanë realizu aktivitetet të ndryshme, qoftë humanitare, qoftë edhe aktivitete kulturore ose programe fetare. Duke fillu prej të shporta Ramazanit që fillon prej ditës parë deri në ditën e fundit, dhe si që cekë marët i dedikohet jetimave dhe skandorëve, ne kemi shpërndarë po ashtu edhe fleturimet e Ramazanit që bëjnë në ditën e parë, duke i ru besimtarëve musliman ardhjën e muajit të bekuar të Ramazanit. Pastaj kemi vendosë disa banderola në për qytetet të ndryshme, jo vetëm në Kumanov, po edhe në qytetet e tjera, me mbishkrime të ndryshme, cilët bartin mesazhe fetare, po edhe mesazhe njerëzore dhe humane, kisha me thonë në përgjithësi. Pastaj ne në Kumanov i kemi edhe netët e kulturës islame, kështu i kemi dediku dhe i kemi tyt, ku tre net radhazi kemi qenë në qendër apo në sheshin e qytetit të Kumanovës. Duke fillu me, kemi fillu me iftarin e madh, ku i kemi shtruar një iftar për 600 persona, duke i përfshirë të gjitha shtresat e shoqërisë tonë. Pas... Si ishte ndjesia, më faqet ndërpres kur të shosh aty, dhe në fakt ku ju dedikua ky iftar 600? Më thash, ky iftar ka disa mesazhe në vete, nuk i dedikohet as vetëm jetimave, as vetëm skandorëve, për shkak se ne me një iftar nuk mundemi t'ja zgjidhim të gjithë çështjen ose problematikat të cilët i bartin ato. Mirë po, ky iftar ndoshta e bart një simbolikë dhe një mesazh shumë të madh, për shkak se të gjitha shtresat e bartat mesazhin e barabartësisë të gjitha shtresat, kur ulen edhe shtresat e larta dhe funksionarë të ndryshëm edhe njerëz të cilët janë me ndikim me ata të cilët ndoshta janë jetim, skandor ose diçka tjetër. Është më të vërtet një kënaqësi tepër e madhe kur e sheh, për shkak se ne ftojmë edhe të konfesioneve të ndryshme, vinë edhe prefterin edhe vinë antarë të etnicive dhe komisioneve, të gjithë bashkë, edhe kjo është mesazhi se ne mundemi bashkë dhe mund t'ja dalim bashkarisht, dhe ne realisht nuk dalojmë nga njëri tjetër për shkak të pozitës, dukjes ose pamjeve tona të jashtë. Këto ishin, kishmi edhe të një ligjerat ati në qendër, kishmi edhe mbrëmjet kuranore që janë bajtë në duke fillu në Kumanov, Shkup, Tetov, Kërqov, dhe në studin i qanë është mbajt pashtu në degët në të gjitha degët dhe në degët në të cilët funksionon Forumi Rinor Islam, pashtu iftari madhë shtru edhe në qender në fakt të ksheshi i Skënderbeut këtu në Shkup dhe në degët e tjera pashtu ka pas iftare, ka pas aktivitetet të ndryshme kulturore dhe fetare. Në fund, fatkeqësisht ndodhia e fundit e cila ndodhi në Kumanov, besoj që e dini edhe ju dhe gjithu përhap ndekja ose vrasja makabre e fëmijët të vogël, na u dashë që ta prolongojmë koncertin të cilin e kemi koncert tradicional për hirtë dhe për ndërë të solidarizim me familjen e fëmijët. Ndoshta viteve të tjera do t'jesë atmosferë pak ma e tuhur për realizimin e të njëtë. E thonë që nuk ka ndoshta edhe aqë atmosferë festive, me gjitha edhe pse realisht islami nuk e ndalon festivën, po e thonë që tek
popullata nuk zonave aq në këto momente, edhe ashtu vendos. Familja ka dimë të madhe, po familja ka dimë që i kemi pa këta. Po e kena përjetuar edhe ne ndoshta bashkarisht me familjen, por shkak se ishte një rast specifik, nuk ishte ndonjë vdekje e çështoj natyrshme, po ishte një vdekje pak më edhe plus fëmijë, ndoshta ishte ndonjë më shumë pak ndryshe. Po kjo e bëri që ne e morëm vendimin që ta prolongojmë për si vjet. Shpresojmë që herave tjera do të vazhdojnë gjëra të tjera. Inshallah kur më nuk ndodhin askujt nuk i ndodhin në Liguri. E askujt nuk i ndodhin ato. Po këto ishin pak a shumë aktivitetet, sigurisht se edhe departamenti i femrës ka bë aktivitete të ndryshme, ligjërata nëpër xhami dhe ligjërat nëpër lokalet e Forumit të Rinë Islam, ka shtruar iftar për personalitete të ndryshme femra, domethënë. Kto janë pak a shumë në pika të shkurtë aktivitetet edhe ato të cilat ne i kemi realizuar gjatë këtij Amazoni. Faleminderit shumë Liridon që ishe pjesë e pastaj. Faleminderit. Ju faleminderit edhe juve shumë që na dhat mundësi. Inshallah Zoti ju shpërblet edhe juve dhe gjithë ata të cilët të kanë agjëruar, ne lutim Zotin që ta ketë pranuar agjërimin dhe gjitha lutjet, aktivitetet, ibadetet të cilat i kanë bërë gjatë këtij muaji. Qoftë këtë ditë festive, bekuar për të gjithë, po ashtu për ju dhe për gjithë teleshikuesit edhe emisionit Pastel Post. Faleminderit edhe për ju. E tani Ogenti? Pak muzikë, po po. A po po? Po po, okay. Kemi fest. Kemi fest sot dhe do të vazhdojmë sërish me V2-shat dhe Arshikun. Portali TV21 non-stop, 24 orë gjithnjë në kërkim të lajmit të ri. Portali TV21, informim i drejt, i shpejt dhe i paanshëm. Kliko portën e madhe të informimit, tv21.tv. We'll be right back.
fjallën satmak thesh, aman se jam në sikle. Gjenti po të pres, fjallën satmak thesh, aman se jam në sikle. Bukuria jote goce, që ka taksira për mu, mire din se u të du, me do pak ti për mu. Bukuria jote goce, që ka taksira për mu, mire din se u të du, me do pak ti për mu. Po të pres, fjallën sa të më këtesh, aman, se jam në sikle. Gote, po të pres, fjallën sa të më këtesh, aman, se jam në sikle. Bukuria jote goce, që ka taksirat për mu, mire din se sa të du, me do pak ti për mu. Bukuria jote goce, që ka taksirat për mu, mire din se sa të du, me do pak ti për mu. Goce, po të pres, fjallën sa të më këtesh, aman, se jam në sikle. Goce, po të pres, fjallën sa të më këtesh, aman, se jam në sikle.